să nu vă răsuri la Dumnezeu. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Falillahi alhamdu Rabbis Samawati Rabbil Ard. Ghafiri dhanbi, ghafiri tawbi, shakiri, ghafiri tawbi. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم تشمر تدور ونزل gjitha hamdet, falënderimet janë vetëm për Allahun e madhruar. Atë falënderojmë vetëm prej tij, ndihmë, falje dhe stërvitje kërkojmë. Dieni se atë që ka udhëzuar Allahu s'ka kusht që dërmundë, ndërsa atë që ka privuar Allahu nga udhëzimi i tij s'ka kusht që dërmundë. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut që është falës i madh, që është pranuesi vendimit të sinqerta, ai është krijues, furnizues i vetëm kësaj cilësie dhe sunduesi i absolut kësaj bote dhe botës së rinj. Si dhe dëshmojmë se Muhamedi alayhis salam është rob dhe i dërguar i tij, të cilin Allahu e dërgoi me librin e mëshirës, të jetë mëshirë përpara botrat, andaj salavatet, selamet, janë për Muhammedin a.s. si dhe bekime të Allah, qoshin i familjen e ti të pastër, si dhe të ti pasuasit, bim umbetin e Muhammedin a.s. të i në ti të në mëgaris. Të ndërruar që parat, a jeni në cilën e citova, është a jeni 24 surës e në hashër, është ajeti i fundit i kësaj sure, e cila ka gjithse 24 versete ajeti Kur'anore. Disa ajeti më lartë, Allah i madhruar për në të jetën sure thot, për libri, për Kur'ani, Lëu e nëzëmë hadhe në Kur'anë ala gjepënin në rajtë të u khashin atë të sëtë një anë në khashin. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله ما هو لك الآيات دائما تشعر أرسيه مشكاك تسبيت في القرآن كنت تسبيت في القرآن وتلقى أرسيه كامرين القرآن تريكون ما تشتيت peshën që ka kjo libër, dhe thotë si mund thotë ne, t'ja zbritni këtë Kur'an një kodrës, një mali, me aqëra ka mrenda Kur'ani, le rëdejte mu khashin atë mu të sotë një atë një khashin një lakë. Do t'a shqip një atë kodrën të struku e të qarë nga frika e Allahut. Nga përgjëtsia që vinë si rezultati ardhjes e Kur'anit. Themi se imi umbeti Kur'anit, gjëgjësisht në rëmeni herë në linë përgjëtsia që vinë të pasoj dhe të praktikojmë Kur'anit, jo 97%, jo 27%, jo 51, 49,
Se lucrează în norma de democrație, cu anii că orice de respectoare de practicare, 5%. Se aiește de tipuar pe cei din zone, se au luat mai clasă, plăcită. Văd din clasă, de ține nevenea, vedisot, te cuptăm realitatea cu șie, pentru că eu, eu e din ele să fie din nimeni. Eu e din ele să fie din semna. Eu e din ele să fie de vizi, activ. Eu e din ele să fie promo. Meșecui, me mira vieți, mi-e să fie tmon, mari și are ca mama de tine, de forche. Por mi-e de simt, vin de șnui pe ea activ, apă pasiv pe ea de tine. La dușă și la meblie, ne cântu ea, ai o gomă ce nu calvizi în fără, apă chinie nici la ca citește mama. Adică, sigur, curba, nu dici ce e zemă de mine. Te-a zbit din podrăs, ai o ceare, ca friga să ai, să-ți fac o geție cheie, dime, căci tu o să iei cu medicul urmare. Ia la o imatură, de fum de sudă se fașă, ne vedeam somn, se pușcă și somnii. La imatură, nu-i cum tot că sube, tu că doam, ai și au luau, ce n-a băi de tine nere, chiar noi atribute ții, atinge din pe soi. Ce mă stăvion, pe iedă, două, pra, articulan, ce te n-am soi, ar esențiale, dar noi al luam de mă lua. I ții ești el harit, i ții ești libertul căriuos, e buca, căriuos, iedă, ții. El bari, i ții ești și picăs, Крион седи паня шемпу, паня часки туке пара, туке тетер се си, кад не юар вишка. Права што шпитка се крион, кад азгели вишка. Те ешт е мусавни, че ешт е форма сувес. Ун е зьода тел паян курану, че тел дави не ју, биса моменте, биса и пите, Mekat dikeram, të flasi për atë që të ditë u forë, që ne duhet të flasi në gjithë një, e që beja islamin në mëson, mbi atë që Allahu i vetëmi është të rjusi, i vetëmi është ajë cili ju sëmë për ju kumpi e rrani i këtë për jeshatë, A ești juve, ju krijon një forma, juve në mitra e nënave tuaja. Allahu tonë se inë Allah e në jëfë ma shenë në bilë evri u e afis se ma, po në këtë Kur'an në mëson se s'ka të shimë se Allahu nuk mund t'i shihet as gjërë, as në gjije dhe as në tokë. Pra Allahu i madhuar është ajë cili, Me caktimin e ti, me bulletin e ti, krijon që të gjithë dhe dhe formën e të mund. Dhe Allah nuk jetë dolarim asë kuj me atë shpa krijon, nësë është krijus. Njëzët e një maxi, për është edhe të datë tjetër, e shënuar në kalendari në kohëve të bashkuara, që është 30 vjetori, Njëse një marësi vitën vitë logaritën si vita për t'ja përkoshtuar një nëzvet në cilët janë të prekur me sindromin Down. Dërsa, tre vjetori është vita nërë kontare e një nëzvet me nevoje të meqatë. Edhe këta në cilët kanë këtë lojë së mundje, edhe këta vjetë në këtë kategorinë një nëzvet. Islami si fej i dhamjëve të si të mande kësaj kategorie një nësish. Por aje që më të për në shkrivit të flasë bi këtë kategorie një nësish të një shkrivit që e në zona
E cinci de tepăr pregăs, ce pregătă ghege în ieriut, cum a mis în ieriut. Își letra își nu a lucrat Mohamed Zulficar Ahmed, i cili është një njeri i kësaj kategorie, grupi të njerëzve me nevojët të reçanta, i cili tërë të mbrojtje të personalitetit të Muhammedit alayhi salam. Të çmuar gjemat. Njeri kur ka autoritet, kur ka pozit, kur ka ndikim në shoqëri, ai nëse nuk të është një formuar, nëse në vete nuk ka humanizmi, ndërgjeje, përgjeci, ai mund i gjensoj faraoni dhe shumë faraonat. Dhe kuj ai mund i jenë dogari. Por një njëri i cili, e shojnë është në pozit të lartë, ku fjale e një ka pesh, dhe ai për kujdeset për njerëzit, më të nevojshëm që kanë nevojë nga njeriu i cili ka pushtet, tu shikët madhështia. Tu shikët edhe karakteri i njeriu, nga se ai, me të të shkon se ai, i qase kësti kësaj kategorie njerëzish dhe mendon që të jetë sa më i më shqishëm dhe i kujdeshëm dhe. Muhammedi alayhi salam ngriti një shtet për atë kohë i cili filloi pra të lëngon fenomenet e imperatorive të fuqishme të romakëve, bizantëve dhe të persisë. Ky njeri kaq në pushtet të madh nuk i haroi njerëzit me nevoja të veçanta. Andaj ju thotë, o Muhammed, ja shkruan letrën Muhammedit alayhi salam. Ti je profeti im dhe profeti i gjithë njerëzve me nevoja të veçanta, se ti je i pari i cili u kujdese në formë praktike, duke dëshmuar me jetën tënde, se ti je në mbrojtje e njerëzve me përfitim të nevojave të veçanta. Do t'i njafron të qarave dhe shumë qarave t'hier, islamofobëve të cilët shajnë personalitetin e pejgamberit alayhis salam, letra e ti njeriu që Allahu e ka sponsoruar, i cili me plot arsye duke bërë analiza të tregon se vërtet Muhammedi alayhis salam erdhi me vlera të mëdha, erdhi si mëshirues ashtu siç e mëshiruan Allahu me profetin e tij, wa ma arsalna min qablika min rasul. O Muhammed, ti je mëshirë. Ti je mëshirë për gjithë botën, ti je mëshirë dhe do të jesh në mbrojtje edhe të ti umbroj njerëzve të kësaj kategorie njerëzish. Para se gjithash, a jetë të cilat të cekë ka me janë, ato dhe të apet me dine se kush është krijuës. A ti që i besoj ka Allahu të madhë. Pra në mësot, në besim të qëndrojnë gjithë një se ajo është krijuesi, ajo është shpikësi dhe ajo është jetë formën e duhur një krijesi. Si dhe në mësot se ajo është caktimi i Allahut që besimtari, ka shi caktimi të Allahut të rësore. Erë Islami të mëndojnë të gjitha përkuptime negative, të cila kishin jo zero, po në zero. Përsa i përket, kësa i kategorie një rëzishë. Po kujtë të kaluar të respektuar i të një, për këtë kategorie një rëzishë që janë me nevoja të veçanta, sikur që janë edhe familia të mëdhenjë, të cilën kanë të prekur me sindromin të omë, ata me nëmërën si këtoj njerës dojë të mbyteshin, këtoj njerës dojë të largoheshin në sistë nga shëmëria, duke me nëmërën se të këta
ca de mărbuar zeu, iau inimăcuar pe forța venirea. La egalioara, să ai categorie, mirăzici niște nămășiră, e mirăzire, pe faptul cheșă de țină școlii de recapitării executorii de iubiti, dar el este țină niște păstorul. Cum cred niște se case în mără? Unul cam de trei de vreasta mană și chețor de medicină. Bisitrat în taur. Vorba și domnule țura pe obicoie de bune. Cred că bărișorul mierzi că ține cam și face la ținții de visa scumpieve, acum cred niște părcări de oi să munche. Vă cuptim minunul ăsta, apoi iau pe mamă, satan, eu îl pun dă-mă. A dat că ține și viața tău, checan, sindromii tău, neidentic, normaliști, cantă de ceas cromosome, dă s-a dat toată până la plasul, se dea de la tată de șapă. Andai, ăștia stau în Iordanie Mim, a dai la sine, ne duce misia ta, și fac lucrul tău. A dai în mine sine, a ta iată de tașurua, a ta iată de comunicare, a ta iată de prindețe, a ta iată de prindețe, ne duchemisia ta pentru menea nașterea. Curia ta iată de cu ipăcuzima ta. A ta iată de sine, iată de plus. Mă dă prindețe în menea de tine. Bravo? Nierzi de calioare închiși în urmă cu timpul la două ori când categorii. Dar să-i seama Simeie, ce ne-i musliman, ce tenție e tot prin Islam. Islam e drept de nevânt în adusul Iisem. Ctaia criesa mă fistică de Allah subhană în urmă. Muhammed care e Islam. E ca Domnul Allah, cum aș spus și la fragment Muhammed care e Islam, se, Allah i-aș face bine de adevita lei sera. De cuiva, pană de sinătire de mieres, me domena. Me s-a capăt de sășit. De ita, iar la pozotin cu șantă. Dar doi în mieres de bine de tu, o adevă. Epsei de criuar cât fără, când Allah o va dedica criuar, ce vine de lucra cu noi prinsită mie de aia de el, care ne rupes, dai mei. Fierci de se echeră șăpii de gălime hendite. Ne gălite ca nevoia de veșanta, dinse de se sărbi gălime, ca o altă ție rezultat din prezență să fiule în vesit nouă. De fie mulțit din mătumire, de fie nă șei de ceașa altă de așor apă citit, duche pa a puse la roșne ca care de roșa o altă părmisit ce-i gădăm, dar să ne decundărtăm. Ne nimenea nășca iuă, e de mine zi de țină ca nevoia ție rezultat ție în categorie pe cea se naște stroga de urtașenie cămii dieti ori interuării, o baurii. Vese șerge dierii meni s-a gătăt.
Redsendo a chamada de Androni, metida agora na sede do Peru para o Ópio, no mais da igreja ao Ópio, mesmo na sua oi, o Dr. Ópio, na aiente de vinda sua se anque bur, e hasi ben nasu, e entrando com a igreja, și-o-i prodoam pentru cura, păcătului.
Ishan në pisin në një qaminë, për e di, nuk dhe të janë thamë e me. Kur ka e kuna për Muhammë syrtarisht qaminë, para se gjithash inspekcioni për kontrole në objetit vetar, dhe dhe e diqka dhe një pyre, kshilin, iniciativ për mërtimin e qaminë, pashme hoqër, të të kushtë të fitu të fatër të muslima. Për cilët muslima të qitore nga ilahe illallah, Muhammed të Resulullah. Po të të ne nuk shonë se ju i kini po kushtet për krejt muslima të një të. Të dhe një avë një muslima, ne kemi po qani, të të kujë në liftet dhe rrugët rrugica për njësit të cilët janë me karonca dhe të mund të kjetë gjasë që në mund. Bravo, o të gjesto, a e keni në të borë që ju pare namazit, të merë një atë gjesto. O, e, është të cikë të kurat, merë një atë gjesto, bravo, a e një namaz. Po, mi e kujem kushtet të atë muslimani që të të vi, që është me hendiket, që të merë atë gjesto. Thanë, për një kushtet për njërësit me hendiket, ja për leje për të hapë objekti. Punohi me të madhe, bravo, nërsa ne i këmi bo tërëm dhe shkallë, me patë mundësirën nga kërëna e të kërë, vetëm në të duhin që në, jërëzit dhe sa të prëmë ne i këmi qitë kja, a thona se i këmi musliman. Ka i pisa të shumë kanë shëngjefe, ki o që e ka të prëmë. Si ta të prëmë për islami i ka prazuar në adurim, e ne të shirë nga ka të vjetë, jashtë të shaminisa. Po i këmi në vendin për njërëzit që të falë në ta rosa. Kërë këtë në këtë, gjenjëve në Macedonin, një nga objekët më të rejë të i këtësor, të standarde për të kategorinës. Ja, me të në qëtë. Ja. Ka të bëjë në kërë e lejë sëram, a e cili e për qëtë për vetë e vetëm që njëtë me zëmë një qëtë. Do të përdoj që pashkarisht e përdoj një qëtë. Qarë, nëse duke të zërë se te, i duke në to, a to të të kemë një dhafën për në gjaminë. Kjo dhe të vetin e dorë se në ata janë pjesëtarë të umetit islamë. Pra për e ti punohet në këtë kategori njërës i shporë. Për e ti një kara, i kara masa për e ti një në aspekti e humanizmit pse he, si rezultat i luftrave dhe bombardimeve me qindra e qindra e njërës sot janë me kategorinë njërësve me nevojët me qata në halep e në luftrave kudonë në botë. Mesar zemën, ja ta mbërësime, por e të të gjurë për cilë, i shojë me me dashurin i tonë, ndërsa heshtim ka shi, saj ka sanë hajës, që bëhet me familjë dhe me njërësit në botë. Nuk mjafton dhe të parkitjet dhe vendurat i prote, për njërësit që Allahu i ka të rihuar të kështrojë, por dhe mjafton dhe për ne do të vëndonim drejtësimi dhe do të pregonim luftët e pavëshqishme që në kryon me qindre e me qindre një njërës me dëmtim. Mus diskutojmë për të rauma, cila di përjetoj fëmi në ato kasapanët. Allah i më nukër, aqë është një mëshqit që nësa që i për tërë kategori një rëzish, ka pa e dhe mëndësime të mëdhaja, pa ato që nëse bëjnë analiza për nërba, për islamë, nuk do të kishë asë një argument që a ata të shaj pe i gambejnë në një selam dhe vejnë të një. Allah në nërë dhe të lajë të kemi ku marë në nëfse të illa të sëmaj. Zotin nuk e obligon, nuk i kërkon një rjëm aqë sa ka vetëm ajë mundësi, aqë a kërkon. Kjo a kërkë është një
ceva de inimă, de ulei, dar și ca lauă. Se arată ține ca domn, de fugișăm, de ca forț. Se vedevine de logarii, scriu tot la lau, ducă de altă iecuri nevăvărege, cu zodiomă de aiectă umană, cu ele avem un, ei le avem de tau lau, e ca prin serii. Ar fi de tine de logarii, de tine de nuntru, de găsuar, puș. Atunci când am dat pasurii de familie, că duneam eu, a dat și de școli Dumnezeu, mă dășăm doși de Allah. E pe gaderea de insena, toți să Allah îi ură în rupiu șoc, rupiu și cioc de rupă, rupiu chicoi, si pas fizionomii, si cuai. Trupii duai, ori, ta trehe. Duke vama veșei, în cavalorile mia, în cavalorile mea, după culeta. Se medie în mine pe culeta. Eu vreau să iubă, să rugi, semnă de tine, mă dă mie, de dărchenii, patii, mă dă iubă, de dărbite, de logarii. Unde te permite de dărbășemă, pe ce se cheltuie mai ca, pentru că trebuie să fie discutări, să ne literația ore de chemii, ne imamă, ce e cu mă ce mare, am făcut să-i cu mă părbite, dar să-i cuvinte, terți, popa realiști. Yeah.
Lusima Allahun e madhruar. Që Allahun e me të në drejtoj me kësitet e fesë të ti, që në të jemi shqemu, të jemi shqemu komplet për dunjan se si ne kujtesemi për njerëzit me nevoja të veçanta. Që Allahun e madhruar të në mundësoj që të japim mesajët e bukura që të kuptoj njerëzit të cilët sot derdhin gjatë dhe krijojnë me qindra e qindra mi njerëz të dëmtuar fizikisht dhe psikikisht që të ndalën këtë luftë atë dunja. Lusim Allahun e madhruar që Allahun të udhëzoj e minin tonë, të ishërëm dhe ditë të sëmurë tonë, i pasurëj të vartë për i tonë, të mjëdhë dashurin për punë dhe për përgjëtësi e njëzit të cilët në udhëgjit të të gjitha sferat e